Përshëndetje, tu jem rrugën për Nagavc, rruga Muhamet Malsori. Tu e kanë marrë autolarjen tash, Nezir Duraku edhe Argjenti. I kanë shpijet në vendin ku kanë ndodhë, ku në krematoriumi atje poshtë. Masakër të kanë ndodhë. Argjenti në një vetë ka qenë shumë ajerë, për me vozit specialista dhe është Maroko dhe në kerre me lo, është ta malojnë vocës edhe njerëzit e informohen që është hap autolarja këtu, prej të parit. Për ndryshe, Argjendi ka jetu jashtë është kthy, e kanë hapë dhe me thonë firmën edhe për me pastru edhe nëpër shtëpia. Ja. A në cleaning. Shërbime profesionale pastrimi, pastrim shtëpish, pastrim zyrash, pastrim pas renovimeve, pastrim i përgjithshëm. 045 62 105 Rahovec, Kosovë. Pastërti që shihet, cilësi që ndihet. Tu është edhe kafeteria apo ëmbëltoja e Agim Malsorit. E aj punëtori. E pastron, marakli. Golfi thjesht na faka shpenzimet e vogla se së një kisha dalë sa herë po marrë në krushe une. Dhe Neziri e ka emrin e babgjyshit, dhe me thënë shtëpia Nezir Durakut, një në krushe, ku janë djegë 63 trupa pasi janë vranë masakrën e Krushës, Albi Duraku i ndjeri ka qenë dëshmitar aty. Ka thirrë edhe Arbër Zenuni, arkitekti që e ka projektu muzeun e masakrës të Krushës, ka hap një zyre, duhet me shku edhe te ai. Ja bëj edhe aty një video, kom jo knash foto e video si vjetë. Hajde kush bre. Ja tash ardh një marakli prej Rugovës të Hasit me la këtu. Maraklit e gjojnë maraklin. Ha, qyre pas qyre. Edhe vetën pesho.